pushes up. Ay, de aburrido. Ay, de aburrido, ayuda. Urime, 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 urime gjithë. Hajde, bravo. Maja Tomorrit 2416. Tomorrit suqeron pasa numër fare, pas numër këtë. Se këtu ka pasë ca, kjo mori me kur. Kanë qenë sigurë këtu? Po pse si janë? Së di. E vëzu. Jo, do vëmë të gada e tjetër. Hajde, urimbe, bravo. Bravo, t'lum. Bravo, 2416. Hajde, Corrado. Nuk e i fundit. Hajde, një.